Sa së faktik ishtë? Gjithësi ishte një fjalim përcënus. Edhe tani Erjon Velia është ardhmja PS-s, edhe do të mbaj Edi Rama dhe Erjon Velin, si që mbajti Sajmir Tahirin, kjo është çështje tjetër, dhe ndoshta këtu duhet të parë këndvështrimi i gjithë spektrit. Prandaj duhet drejtësia që të mos lejoj politikën, që të bëj pirueta të tilla, që në fund fundit nuk është gjë e bukur kur ti shikon politikanë. Sepse unë jam e bindur që edhe Sajmir Tahiri pa lejen e Edi Ramës nuk do bënte kanabizimin në Shqipëri. Edhe inkineratori i Tiranës nuk do ta firmoste Erjon Velia e këtë shkresë pa urdhrin e Edi Ramës. Edhe Lefter Koka nuk do t'i bënte të gjitha këto bashkë me Alqi Blakon, bashkë me Armando Subashin, bashkë me Angjella Gacin pa qenë urdhri i Edi Ramës. Po, ka drejtë. Ashtu është. Ja ke mbush mendje të gjithë, edhe unë jam i mbushur mendje. Problemi është çka ka më tej. Problemi është zën vend të kërcënime se kur shikon sa i mirë ta jeni tani dhe atë që ka ndodhur. Shikoj, kujtoj një gjë. Dhe a ndodh kjo këtu? Tangentopoli në Itali ka filluar pikërisht kur një njeri që kishte marrë tangentet parat. Sa kujtoj emrin, pra, që u kap, u arrestua, ishte figurë rëndësishme do të kandidonte se si krye bashkiak i Milanos, i partisë së Kraksit, socialiste. Në momentin që Kraksi e mori vesh, e skarikoi, e nxori, tha, ky tha na ka ulur figurën me fjalë i futi një Elshoj. Elshoj dhe ai nga inati, po është një kulturë tjetër, ai tha ashtu tha dhe filloi të flasi. Edhe hapi gjithë thesin. Edhe doli sa, Kraksi e dini ku përfundojnë Tunizim, Tishandrej, e tjera. Ashtu. Tani, a është kjo situata këtu, edhe me këto kërcënimet që bën këtu. Ne jemi kulturë manipulimit, simulimit, kjo simulon. Sajmir Tahiri. Si simulojnë shumë. Dhe bën kërcënim pra, por si që dim, e di se deri ku do shkoj kërcënimi, dhe nga ana tjetër, ata që janë më të fort, lartë, e din se deri ku mund shkoj ky. Është një loj. Do thua është... Kjo po ndodhe me Lefter Kokën, po thoni. Pa dyshim. Pyetja është, a ka guxim, tani dali, a ka guxim Lefter Koka, kush do qoftë, ta hapi të mamë thesin, ta hapi se qëfar, kush e di si e ka biseduar, se këtë s'ka njeri që se merë me mund që këto i di Edi Rama, i di kuj, i di e i dhe kuj i ka biseduar. Ka? Ka guxim? Jo, nuk ka këtë. Po pse jo? Nuk mbrohet nga sistemi, nuk mbrohet nga shoqëria? Sepse rrëzon një ngrehin të tërë kriminale, e cila nuk mundet kur se si ta pranoj këtë rrëzim, dhe ka frikë se e qërojnë për pare se s'ta rrëzoj, ose do i gjenjë një gjë tjetër, se këtu këta kanë kapë drejtësi, se në fund fare lindë pytja këtu. S'guxon edhe sepse dje i që drejtësia është me Ramën, që spaku është me Ramën, se ky që hapi thesin atje, ky e dini që Di Pietro nuk ishte me Kraksin, ishte drejtësi e pavarur, po e hap, nga i nadi, po e hap, po e them. Po këtu, edhe po e athe, a i shkon i athoti pari ati, i thotore, që ti bëjmë të njëse e tha ky, të të nëzjerim, apo ti bëjmë në i gjë, të të nëzjerim shmëndur, të nëzjerim ku di unë, apo lërkë qoftë në një gjë më keqë. Unë mendoj se këtu jemi i këtë logikë. Me këtë drejtësi nuk bëhet. Pikë marojë. Kur t'ju rikësyrë mrapa historisë, është që ne këtu nuk kemi të penduar as nga nivelli i si përmi sistemi, përveç disa personave që kanë qënë të krimit organizuar, që kanë qënë në grupë të Pushkës, në momentin e fundit ku jetë atyre ka qënë rezikë, ne nuk e kemi asë kulturë institucionale që njërëzit të flasin për interesin e përgjithë shumë, ose të denonsojnë... Ka dashtë të bëhen të penduar, po si ka përmarë drejtësia për që në penduar. Ashtë më pak në nivellet lartat politikës që e din shumë mirë se si funksionon i gjithë kjo ekosistem, se si në dorën e kujtë është pushtetit dhe nga nga tjetër se sa benefite mund të ju japë kjo gjë. Këto janë sigurisht mesaje që shkojnë, tentojnë të shkojnë në disa vesh, por për te kësaj në s'kemi parë herë tjetër që vërtet njërës të këti nivellit flasin dhe denoncojnë shokët, le ta themi në këtë rast. Tahiri, Koka? Unë qa do që të them, normalisht do gjykojnë për atë që them. Ajo që mendoj që thash Zoti Tahiri,
Ka guxim, shtroj një pyetje. Ka guxim njëri si Lefter Koka të bëhet ai pentitor? Zoti Tahiri u arrestua 4 vjet pas asaj deklarate.